Themi dhe një program, zonë zotrin, tani për të folur pak për njërë nga gjërat që ndodhë në sfondin e mini Shengenit Balkanik. Kjo ka të bëj me importin dhe eksportin, natyrisht. Ne kemi sot zotin Alban Shkodra, i cili sekretari Shoqatës Shqiptare të Prodhuesve, për të parë se cilat janë disa prej rreziqeve me të cilat mund të përballej prodhuesi shqiptar dhe ekonomia, ndërkohë që hapet ndaj rajonit. Dhe Shkodra, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Faleminderit. Në fakt, gjatë kur është folur për mini Schengen, gjithmonë është folur për anët pozitive që ai do të sillte në aspektin e biznesit apo tregtisë së lirë etj. Dhe lehtësira që do të sillte. Po në fakt, cilat janë anët negative, sepse edhe këtu duhet bërë kujdes apo jo? Në fakt nuk do të shprehemi me anët negative, se sa më shumë me risqet që mund të ketë një iniciativë e kësaj natyre. Që në fakt ne kemi diskutuar shpesh edhe në tërheza tjera që vetë kjo iniciativë është një iniciativë e tepruar, e shtuar. Pse e them këtë gjë? Sepse ne kemi një proces, që është procesi i Berlinit, dhe për procesin e Berlinit ka një iniciativë për sa i përket zonës ekonomike rajonale. Kjo nuk është asgjë tjetër, vetëm se një përkthim ndryshe i iniciativës më parshme. Pra, po krijojmë, le të themi, për një show mediatik, shumë të ngushtë në fakt, vetëm me tre shtete, po krijojmë një iniciativë mbi iniciativë. Iniciativa më parshme është një iniciativë shumë e mirë. Ne të gjithë kemi interes që të dalim në rajon me eksportet tona, qoftë Serbia me eksportet e veta, qoftë ne me eksportet tona, qoftë Maqedonia, Kosovë, Malezia dhe Bosnia. Dhe duhet të vinim fokusin tek ajo iniciativë. Për këtë iniciativë ka dhe një, le të themi, një umbrell që quhet RCC-a. RCC-a është, fatmirësisht është dhe zonja Bregu aty, është sekretare e këtij sekretariati. Dhe kjo është in charge për sa i përket mbarvajtjes së zonës ekonomike rajonale. Ajo në vetë nuk e ka kundërshtuar zonja Bregu këtë. Nuk e parë që të kenë qenë. Po s'ka pse ta kundërshtoj, sepse është një iniciativë brenda iniciativës. Pra në fakt të popullit përkthehen edhe një herë po të njëjta diskutime, po të njëjta shprehje, lëvizja lirë e mallrave, mobiliteti, e me radhë, investimet etj. Pra, prandaj themun që mos të qëndrojmë tek mini Schengeni, sepse është thjesht një gjetje, le të themi me një fjalë bukur, por të vijojmë të fokusohemi tek ajo iniciativë për cilën edhe BE-ja dhe Gjermania kanë investuar shumë. Absolutisht. Investuar edhe fonde, edhe kohë dhe energji. Po mirë, ka një situatë e cila prezentohet nga revista Monitor në njërën prej shkrimeve të tyre, me disa shifra shikojmë që 4-6.000 tonë qumësh i pasrizuar, 38% e gjithë totalit të importuar është importuar nga Serbia, e cila ka çmimin më të ulët në rajon, 47 cent për litër qumësh, ndërkohë që konkurrohet vetëm nga Kosova me 57 cent për litër qumësh, prap 10 cent larg dhe jo diferencë e vogël, kur flasim për mira litra. Ndërkohë që fermeri shqiptar, prodhuesi shqiptar i qumështit nuk e nxjerr dot me 47 cent për litër. Kjo e rrezikon ata apo jo? Natyrisht që këto janë risqet, prandaj edhe ne duhet ta ndajmë diskutimin në dy pjesë. E para, pjesa e parë rajonalizimi. Po, duhet rajonalizohemi. Duhet dalim në tregjet rajonale dhe të lehtësojmë sa më shumë këmbimet njëri tjetrin. Por nga ana tjetër duhet jemi xheloz për sa i përket disa detyrave shtëpie që i kanë bërë serbët, maqedonasit, kosovarët madje. Dhe ne nuk kemi bërë akoma. Pra, kalojmë tek pjesa e parë. Jo, kjo ka të bëjë me përgatitjen e profilit ekonomik për të dalë tregjet e tjera. Okay. Pra, çfarë do të ndodhë? Ço do të thotë? Nëse Serbia ka investuar fort për ta riorganizuar fermën. Nëse Serbia ka investuar fort për ta lehtësuar fermerin e tij dhe për dalë në tregjet e tjera, ka bërë shumë mirë. Por a kemi bërë ne këtë detyrë shtëpie? Dhe ne vazhdojmë mos i bëjmë detyrat e shtëpisë. Vazhdojmë të dalim në tregjet rajonale politike dhe shpalosim platforma shumë të bukura, por nga ana tjetër ku kemi gabuar konkretisht? Unë besoj që qeveria shqiptare ka gabuar në politika publike për sa i përket ekonomisë. Siç edhe ne e njohim, mungon konsultimi publik. E dyta, mungon mënyra e lehtësimit të produkteve vendore. Më thonë një ministër i cili flet për Made in Albania. Unë besoj që s'e ke dëgjuar asnjëherë, mund ta kenë përdorur vetëm në një diskutim politik, por jo në dokumenta. Po zotë që mund thotë, ne bëm panajirin e bujqësisë në Sheshin Skënderbej. Pa tjetër, panajiri ishte shumë i mirë, pa tjetër, por zoti Çuçi e ka të vështirë, ka të vështirë të dalë dhe të thotë që unë kam subvencionuar 100 milion euro nga buxheti i shtetit. Kjo s'ka ndodhur. Sepse nuk ka ndodhur, por nuk varet nga zoti Çuçi. Zoti Çuçi mund të ketë bërë kërkesa në qeverisë,
Por ai ka lejuar qeveria që të ketë një buxhet të caktuar që të subvencionojë dhe jo vetëm subvencionojë, por edhe të financojë në mënyrë të butë, por jo vetëm të financojë, por edhe të lehtësojë në procedurë e merat. Unë besoj që jo. Pra, kemi disa ministra të cilët duhet të kishin sot një portofol shumë të mirë monetar, dhe kemi ministri që ndërkohë nuk kanë atë portofol dhe nuk mund të lehtësojnë. Konkretisht çfarë do të sillte kjo? Pse do ta përkthenim këtë për fermerin shqiptar, për prodhuesin shqiptar, flasim për miellin, për qumsht, nëse ai do të konkurrohet nga madhrat që vijnë nga Serbia. Ne kemi thënë vazhdimisht. Përpara se ne të dalim dhe të marrim disa angazhime me tregun e jashtëm, duhet fillojmë dhe të kuptojmë çfarë mund të lehtësojmë tregun e brendshëm. Në rastin e qumshit, patjetër që qumshi serb do vi më i lirë. Dhe di pse? Sepse ne kemi sot një fshatar, një lop. Dhe kush është ekonomia shkallës? Nuk ka ekonomi shkallë, një fshatar, një lop, ose 3-2-1 tokë. Ndërsa atje, ato kanë investuar jo vetëm në fermë, ato kanë investuar edhe tek përpunimi, ato kanë investuar edhe tek ushimi kafshëve. Pra kanë investuar në ciklin e tërë, dhe si mund mos jenë ato kompetitive ne? Pra, sot, Serbia po miraton dokumentin më të rëndësishëm të politikave industriale. Klikoni pas emisionit, nëse ju do të gjeni në Google ose në për sajtet e ministrive, nëse ne kemi një dokument të kësaj natyre. Dhe ai dokument do thotë ku do shkojë industria serbe për 10 vjet të ardhshme. Ne nuk e kemi. Që do thotë janë shumë të përgatitur përpara nesh dhe nuk duhet jemi zili qar fare, por duhet fillojmë dhe të vëmë gishtin kokës dhe themi. Kjo është çështja e të cilën ndalemi, se zili natyrisht është ndjenjë që nuk të çon shumë larg, nuk të bën shumë punë zilia, po çfarë mund të bëjmë? Jemi përpara faktit që ai që sot vjen të konkuron e nxjerr nga loja si fermer qumësht prodhues, po e quajmë, por bashkë me këtë do të vijë ai misrit, ai grurit, ai tjetri. Çfarë mund të bëjmë pra? Atë çfarë mund të bëjmë, ne ja kemi kërkuar qeverisë me kohë. Kemi kërkuar që neve të kemi një dokument të rëndësishëm që quhet dokumenti i konkurrueshmërisë. Pra, se sa konkurencial është produkti shqiptar. Ta analizojmë. Ndoshta ne tek qumshi mund mos jemi kompetitiv. Mund të jemi tek një produkt tjetër. Atë fillojmë të shohim komplementaritetin. Pra, se sa ne jemi të fortë diku, sepse na ka dhënë natyra, toka, mendja njerëzit apo pozicioni gjeografik, dhe me atë aty të prioritizojmë edhe buxhetet, aty të prioritizojmë edhe lehtësirat. Jo në çdo gjë ne do jemi të mirë. Ne nuk mund të prodhojmë makineri siç prodhon Gjermania. Por ne kemi diell. E provojmë komunizëm. Kemi diellin, kemi tokën, kemi sipërmarrësit të cilët kanë qef që të merren me ndërmarrje. Pra, hajde të diskutojmë kush janë prioritetet dhe fokusohemi tek ato gjërat. Në këtë rast, unë do thoja që përkthim më i mirë se sa të bësh një buxhet të mirë shteti që orientohet tek këto prioritete, nuk mund të kemi asnjë lloj mase tjetër. Pra buxheti i shtetit, ndihma huaj, por dhe financimet e brendshme që janë të investitorëve privat, mund të kthehen në një vektor shumë të rëndësishëm. Çfarë, jo, thjesht një pyetje të fundit, sepse çfarë mund të ishte bërë më mirë që kjo marrëveshje të ishte kthyer, si thua, në përfitim nga gjitha palët, pra nëse shikojmë Serbia do të nxjerrë përfitimet e saj. Ne çfarë do të përfitojmë nga kjo tregti e lirë pra dhe atëherë kjo nuk është marrëveshje e parapunës, kjo është një rikthim tek një platformë vjetër. Tek platforma vjetër neve duhet ishim fokusuar shumë tek trade, pra te tregu dhe tek tregtia dhe po të lehtësonim procedura të njëjta, por duke hulumtuar nëse Serbia ose Maqedonia ose Kosova e subvencionon në mënyrë të padrejtë qumshin e tij. Pra ne jemi pjesë të ceftës dhe nuk mund të subvencionojmë në mënyrë të padrejtë, por ne nuk kemi as hulumtim, nuk kemi as research. Pra bëm një research here. Çfarë po bën rajoni? Me çfarë po merret? Ambasadorët tan nuk duhet flenë gjumë në rajon. Duhet të shkunden, të vinë, të flasin me ne, të ulemi, të diskutojmë dhe të hulumtojmë bashkërisht se kush mund të jenë rrugët më të mira që neve të çajmë në tregun rajonal në mënyrën e duhur. Ju si shoqatë e shqiptare e prodhuesve, jeni të shqetësuar për këtë situatë? Jeni ju duke komunikuar me qeverinë? Duke uzuar, kam përshtypjen që ju është shpreha i Zotit nxjerr gomarin nga Balta dhe ky është gomari juaj në një farë mënyrë për të nxjerrë nga kjo Baltë. Jeni duke folur, jeni duke patur veshjen e qeverisë? Po, sepse kemi filluar që vjet në fakt, duke diskutuar në lidhje me mungesën e konkurrueshmërisë tonë në rajon për shkak të politikave të gabuara. Kush ishte? Taksa rrugës kombit. Për prodhuesit ishte vrastare. E dyta, kush ishte? Ishte ulja ose nënçmimi i kursit të mbimit prej 2 vjetësh dhe eksportuesin e ka dëmtuar. 3.
procedura të panumurta për prodhuesit, eksportues, duke filluar që nga fabrika deri tek pika doganore. 4. Duhet të ketë lehtësira për sa i përket taksave dhe tatimeve, duhet të ketë rimbursim të shpejtë, pra kemi diskutuar vazhdimisht. Ne i kemi paketën se çfarë duhet lehtësohen. Nuk ka vëmendje. Dhe duke mos pasur vëmendje nga qeveria. Pra nuk kemi një individ në qeveri i cili të thotë, unë do merrem sot këtë vit me konkurrueshmërinë. Po kjo duhet e pamundur, ha, sepse me gjithë eventet, ngjarjet që organizohen, me gjithë konferencat, me gjithë daljet në televizor, me gjithë ku diun fjalët apo llafet, nëse mund të shprehemi ndryshe, ju më thoni mua që nuk ka një njerëz që shqetësohet për këtë punë. Duket çmenduri, por nuk e ke. Sepse nëse do e kishe, sot do kishim të miratuar strategjinë e zhvillimit të zgjuar, që Serbia e ka mbaruar jo më larg se vjet, dhe ajo është një must nga BE-ja për të konkuruar për grantet më pas. Dhe ajo të regon kush janë prioritetet, kush janë potencialet e Shqipërisë dhe ku duhet fokusohet. Jo vetëm investitorit, po edhe shteti me bugjetin e shtetit, po edhe donatorët në këtë rast. E dyta, një dokument për politikat industriale. Ka një chapter në negociata, që është chapter 20, dhe aty flitet për politikat industriale. Kur ta hapim, a duhet ta bëjmë këtë detyrë shtëpie? Po pse mos ta bëjmë më përpara? Pra, ne duhet ta bëjmë këtë gjën për të hyrë në BE. Ndërkohë duhet të na fusin me zor në tregun rajonal. Pa e bërë këtë gjën. Ndërkohë që të tjerat e kanë bërë. Pra, imagjino që nuk i kemi këto gjëra dhe nuk ka njerëz të fokusuar. Të gjithë fokusohen tek gjëra si profesore, kurse kjo është përmbajtësore. Megjithatë, do jetë një vit me shumë sfida. Unë besoj shumë që sfida përpara jush, megjithatë besoj. Shumë sfida përpara nesh, do jetë shumë i fokusuar në drejtim të sipërmarrjes, sepse kemi rindërtimin, kemi zgjedhje në rajon, Kosova akoma pritet të marrë një qeveri dhe mini Schengeni për Kosovën bie, Bosnia sapo ka krijuar një qeveri, nuk dihet nëse ato do futen apo jo. Serbia do futet në maj në zgjedhje, pra ka një dokument në fakt, edhe kjo është një tjetër pikë pyetjes. Pra kemi një situatë çoroditse që hum fokusin edhe nga industria. Nëse ka diçka që duket me sy të lirë është që Shqipëria është bërë për bujqësi, për blegtori ndër të tjera dhe që duhet e pafashme nëse nuk kemi fokusin tek ajo çfarë na është dhënë si dhuratë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Zotë Erban Shkodër, sekretar i Shoqatës Shqiptare të Prodhuesve, me cilin folëm pikërisht për këtë ngjarje, pra, dhe se si mini Schengeni ndikon tek fermerët shqiptarë dhe produktet e tyre, që do të jetë një gjë që do ndjekim edhe në vazhdim.